Edhe pse kjo video ka më shumë se dy javë që qarkullon në rjetet sociale, prokuroria vetëm sot ka kërkuar pezullimin nga detyra të një prej punojzve të policis që dhunuan 15 vjeqarin. Vendimi do të meret nga gjukata ku tashmë kam britur pa dje e zjada qobos, në nësë të miturit nga i drejtorit të policisë e shtetit ardi veliu, Veprimi primi 20 vjeqarës vjen disa dit pas deklaratës e numërit një të policisë në Komisionin Parlamentar të Sigurisë, se adolescenti vinde nga një familje jo e mirë. Dua nga të këtë videon për të thënë se nga qëfar familje vjen këtë fëmi, sa i edukuar është, sa i shbindur tirjeve të policis. Deklaratën e ti e bazoj në këtë video, ku si pas ti shfaqen nëna e 15 vjeqarit me pistolet, por që rezultoj të ishte një sekuencë filmi, ku luan të zjada qobo. Në nëjë të miturit akuzon veliun për cënim të, të nderit, dignitetit dhe publikimit të të dhënave personale dhe kërkohet në vlerën e një milion legve. Deklarata e Ardi Veliut hapi debatë madhë publik dhe disa organizata në mbrojtjet të të drejtave të njeriut kërkua ndoreshen e ti. Vetëm një ditë më parë, Kryo Ministri Rama cilësoj të gabuar deklaratën e drejtojt të policis, por thasë se pas njësës të ti publike, kërkesat për shkarkim nuk kanë më vëndë.